për shkëndin jetën të të jetë. Fillimi i viteve të 90-ta, anë e kënd Evropës, po numëronte fundin apo atrofinë e një sistemi i cili për plot 5 dekada kishte shkelur dhe thyer dinjitetin e shumë popujve paqetashës, në mesin e tyre edhe shqiptarëve, duke u acunguar lirit elementare dhe dinjiteti njerëzor me pasoja shumë të rënda dhe fatkeqe. Sistemi egër komunist po i numëronte ditët e fundit të sundimit, që të fillon gjithçka me rënimin e murit të Berlinit, si paralajmërimi thënies. Çdo fillim ka edhe fundin e vet, ama ky fund me të vërtetë ishte i rënd sa zbëhet. Pas nesh ishte një periudhë e errët, një periudhë e cila vështirë se mund të definohet kur është në pyetje civilizimi njerëzor. Si shumë popuj, kryesisht të Evropës lindore, një ashtu edhe shqiptarët, si popull më i vjetër në Ballkan, filluan të organizohen në shumë aspekte dhe mënyra të cilat po impononte sistemi shumë partijak. Donëse frustracionet dhe pengesat e shumta kishin lënë gjurmë, shqiptarët, kudo që jetonin në ish Federatë Jugoslave, filluan të organizohen dhe veprojnë paksa më të lirë krahas të kaluarës. Tirana, Prishtina, Shkupi, Tetova kishin aguar në një pet këtë ri, po jetonin një kohë e cila kundrual të kaluarës ishte pak sa me lekt për të mbjetuar për diqmërin dhe sfidat të cilat i ofronte ajo. Kryefjale këti dokumentari përqendrohet në qytetin Rrëzsharit, qytetin e Gurbetit, qytetin e studentëve dhe qytetin i cili aludon në shumë çka kur janë në pyetje shqiptarët e Maqedonisë Perëndimore, Tetovën. A ka diçka më të bukur dhe më dinjitoze se të jetosh i lirë? Me siguri jo. Duke u nisur nga ky parim i shenjtë dhe motivues, rinia tetovare do të fillon të gjallëroj duke organizuar në për format të ndryshme dhe të nduar-duarta. Fillon jeta publike në për shumë forma, përfshirë këto dhe jetën sportive, e cila në të kaluarën ishte e cunguar dhe redukuar në masat të jetë të shprejhura. Impuls në vekten e këtë qytet të bukur do të jetë sporti, loja më e popularizuar futboli, i cili daton herët, shumë herët, diku më njerë pas viteve të shlirimit. Më viti 1979 në Tetov, me iniciativën e disa entuziastëve sportiv, do të themelohet skuadra futbolistike me emrin Shkëndia nga Tetova, e cila në vekte do të tubon numër të madh të rinjve nga Pologu, talent të futbolit, të cilët e kishin mbi gjithë këtë sport të dashur. Nuk shkon shumë kohë dhe regjimi atëhershëm do të ndalon aktivitetin e tij në vitin 1981. Mirpo, koha po kalonte, ndërsa dikush që ka diçka në zemër është vështirë t'ia çrënjosish. Molla më e ëmbël, çdo herë është molla e ndaluar.
kështu që pas një pauze prej 11 vitesh, sërish fillon të gjallëroj skuadra kuqezi me të gjitha parametrat të cilat e karakterizojnë një ekip bashkohor, përfshirë këtu edhe lojtarin e 12 simpatizantët e saj. Kur janë në pyetje, pjesa me e flak dhe më besnike e shkëndijës nga Tetova, të njohur me emrin balistët, atëherë, zdo men se bëjmë fjalë për pjesën më të bukur, më atraktive dhe më besnike të skuadrës në fjalë, dhe cilët me animin e tyre korekt dhe konstruktiv, kanë shkruar vargje dhe historin më të bukur të futbolit tetovar. Balistët, sot festojnë një jubile dhe datë të rëndësishme, e cila e bën të pavdekshëm sportin e Tetov, më konkretisht ekipin e tyre të zemrës Shkëndijën 20 vjetorin e themelimit të balistëve. Edhe për kundër vështërsive dhe të gjitha obstrukcioneve të cilat janë bërë balistave, një konstatimi cili nuk shlyhet kur, sa shpejt fluturon koha apo jo. Me siguri, ky dokumentar dedikuar balistave nuk do të arsyeton të qëllimin e vetë, po mos të evokoni momentet e para 20 viteve, kur u mor iniciativa për të themeluar grupi simpatizantave ball, si që do të quhen në fillim. Një sentens latine thot, dikush bëhet sebeb që të nis apo ekziston një emir. Kësisoj, viti 1992 do të shkruhet me shkronja të arta në historikun e klubit futbolistik Shkëndija, kur atë bot një grup entuziastësh dhe i guximshëm, merë qëndrim që të jetësohet ideja për themelimin e balistëve si grup tifozësh e cila prej ati viti e deri mësot nuk do të heziton të përcjell skuadrën e tyre të zemrës qoftë në Tetov apo ja e saj, qoftë në diell apo në shi, qoftë në rrethana të zakonshme apo në rrethana të jashtëzakonshme, me një fjalë duke qenë online lojtari 12 i kuqenzimeve nga pologu. O sa mirë të jesh ballist apo jo? Ballistët në opinion në fillim paraqiten me emrin ball. Zyrtarisht emrin ballist do ta marrin më vitin 1992, kur Maqedonia si njëra nga 6 republikat e ish Federatës Jugoslave do të pavarësohet plotësisht si shtet i pavarur dhe sovran. Kush ishin fajtorët që sot e kësaj dite krenohemi me tifozët e quajtur ballist? Më vitin 1992, me iniciativën e një grupi shokësh besnik, do të merret vendim i prerë që lojtari pazëvendësueshëm i Shkëndijës të jenë pikërisht ata ballistët: Ali Ramiu, Tili, Krenari, Alka, Moni, Cufi, Beni, Loni, Ibroja, Beka dhe disa të tjerë që është e pamundur të përmendën të gjithë, marrin qëndrim burrash që skuadra kuqezi nga Tetova mos të ndjehet në thojza jetim, por vazhdimisht të ketë pas vehte tifozët e flakë të ballistët. Me dos të theksuar të nostalgjisë, e besa pak edhe emotiv, disa nga ata prononcohen sikur ajo ditë të ishte sot. Gjithsesi se si unë ashtu edhe shokët tjerë, jemi fatlum, njëkohësisht edhe Krenar që jemi pjesë e atij grupi, iniciues që e themelum grupin e tifozëve ballistët. Jemi krenar gjithashtu edhe për përzgjedhjen e emnit. U menduam shumë se si do të jetë, duke pas parasysh se ballistët është emni i shejt për ne shqiptarët, emni i cilit edhe i dridhen palën tjetër, se do të thonë kishna drejt për drejt do bëshna me palën Maqedona, ata të cilët gjithmonë ne këshin dalë gjdo aktivitet kulturar tonin që ne dë bëjmë diçka ma shumë. Emri jonë ballistët nuk ishte i rastishëm. Tu e patëm parasysh fjala ballistët me çfarë lidhet, do të thosë lidhet me veprimtar, kombëtar të cilët kanë vepru këto troje, të cilët shembul kanë mbrojt interesat drejtët e kësaj populate, tu e patëm parasysh edhe disa shemull të këna e kina pas si shpeshere përmenshim Gjem Hasen, Gjem Gostivare. Kishim oferta, mendojnë dërmet veti, kishim mendime ka qak të sharit, ose disa emra qeri kishim, por erdhe në përfundim më mirë është balistët me ba, si një kundër përgjigje pak më ekstreme, por se qashtu e fillon, qashtu e me mbarun. Kena ka një qëshni e ngusht, një rethi ngusht, një qëshni që sot e këtë ditë jena prapë shok, përmendim emnat, ka qenë Krenari, ka qenë Tili, ka qenë Cufa, Hekurani, ka qenë Moni, ka qenë plot shumë njerës ka pas. Caku jonë ishte të formojmë edhe ne të mbështesim Shkëndijën si lojtari nëmër 12, të japë një përkrajet madhe dhe sa kujtohet, ja arritë madhe, me shumë kushtet shtira. Kina kalu
ditë vështira, që prej të themelimit, e ato kujtime në qojnë sot dhe sot në ende të përkrajme dhe këto antarët e rritë balistëve. Gjithë dim se emri balisht është sinonim i kombëtari, sinonim patriotizmi, sinonim i trimëris, dhe e zgjodhen pikrisht atë, pavarësisht reperkusioneve të aparatit qytetëror Slavo Macedonas, cilët me gjithë tërbimin e tyre u vërsullën kundër nesh. Tash edhe kur foli kam emocione shumë për ato kohënat e atëhershme. Do të thonë, diçka që të ndalon të shteti, apo të ndalon dikush, ti e kërkon atë. E ajo ishte ato të cilët ne ndaloishin dhe nuk ne e pranoishin neve si emën balist. Do të thonë, nuk ne e regjistroishin si shoqatë baliste, edhe pse kishte komitët, kishte vojvodat, kishte majmunët, kishte krejt, do të thonë, balist nuk mund të formohet edhe të regjistrohet si, do të thonë, shoqatë e tifozërisë. Po ne nuk në qëjtë shumë ajo se a do të pranojnë, a nuk do të pranojnë. Ne e kishë në emnin balist, vazhdojnë dhe do tjetë balist. Me kalimin e kohës, vazhdimisht do të sforcohet bindja dhe fakt, sa vështirë do të jetë të jesh balist. Problemet dhe vështërsit do të radhiten si në celuloidin filmik. Mirë po, dëshira e madhe dhe ajo që gufon nga zemrat e të gjithë simpatizantët e flak, do të bëjnë të vekten që me dinjitet dhe gjakftotësi të te kalohen të njëtët, në të shumë të në rasteve, pa pasoja dhe kokdhëmbje. Ma dje, probleme do të jenë të natyrave të ndryshme, përfshirë këtu edhe ndalesat, arrestimet, maltretimet dhe shumë qka tjetër, të cilat balistët do t'i bëjnë edhe më të qëndrueshëm dhe krenar. Kemi pas maltretimin të ndryshme, si në për stadiume, si jashtë stadiumeve. Burgosje, jo me dënime, po në më thonë, kur t'ju tek është, kur në burgosnin, në arrestonin, kemi pas maltretime nga më të ndryshme. Për çdo imësi, për çdo problem, për çdo sent në dënojshin, në më thonë, ne dish në dënimin, ja tre loja pa publik këtu në stadiumin e Tetovës, ose me pare shumë, ose me shumë loja në struke kishna, në vendin atje kishna. Kemi pas probleme me transparentët flamurin, pasi që nuk në lejo është flamuri balistët valon në të shifështë në tribunë. Kemi pas problem flamurin kombëtar, sa herë që e vendosnim aty, kishim balafaqim direkt me policinë se vinim për ta heqë, s'kemi leju as i herë të preket, as flamuri kombëtar, as flamuri transparente i balizve. Këtë e them me plot përgjegjësi, dora e policit se ka prek. Ka herë vendimet jonë konë fatale për na, se si ju thash parës, dhe thë se fundi lojes dhe një dikush i pineve shkonte në stacionat. Në u rip si shpesh në u bon është ajo. Dalimi asaj kohë me këtë kohë ka qenë se kur ka arë puna të një rezik të kena, në atë kohë ka mund vjede një prinder ose dhe një shoqni në policit interesohet për ju tash, është ma qeda tash mund të shkosh bashkë me kamerat apo me televizionit. Për herë të parë është nxjerë flamuri balizve në stadiumin e Jugokromit, në Jugonoftë. E këshim bo një, nuk më kujtohet kush, një metër me një metër një ku shkronë të balistët. E vendosëm në ndeshje, nuk filloj ndeshje. Deri sa në detirun të alargonim atë flamur prej stadiumit. Si që dhjetë sot, gjdo grup tifozësh, kur shkonë ndeshjet ku është mikë, më thonë ndeshjet jashtë fushë, shkonë me për cilët policisë. Ne leqes kishim për cilët policis, po kishim edhe pengesa nga në më të ndryshme, si të policis, po edhe ashtu edhe të banorve, se djetë kemi qenë ligë rajonale, kemi qenë ligë 3, ligë 2, shumica e ndeshjeve kanë qenë në për fusha livadhe të ndryshme, në për fshatra. Organizot e gjithë fshati, me gjitha mjetet blektorale, bujtësore, në sulmoshin. Pavarësi se ishin sulme disfatiste, ju këtheshin si bumeran nga tyne, po kemi pas, se edhe sulmoheshim, edhe pas të i mireshim stacion
si sulmus në akuzoni. Si që ditë në Livat, tribuna nuk ka. Hyrje ishte pa bileta, neve në qëshin paguim, në atë ko ka qenë 150 denar çmimi për bilet. Në për Livadën në qënin paguim policia nga 150 denar për bilet, në atë kohë ka qenë dikundit e 5 marka. Ka qenë një farë Trajçe Masalkovski, nëse nuk gaboj Trajçe Masalkovski, në kohën e Dzingos, atëherë Dzingos Plak, i cili tanë ditën rritë në Kratov dhe tanë natën rritë në Beograd. Ishtë një Trajçe Masalkovski, komisari komisioni disciplinor. Ai ishe i hasretum, apo të hudish një letër, apo një fishek zjarë, dhe me thonë, fillon të me njëhere, një kanaqa, apo si i thonë, këtu kanë e limenka të tone, një do të hije në stadion, 2500 marka ishte fillimi. Dhe thonë, kujtohet mu për një vjetët në njëhere, kemi paguajt dukun për 50.000 dhe në 60.000 marka dënime, fugje, këto gjoja që kemi bo, dhe me thonë, me nëzese pritëshin ku ta kapin shkëndin, apo balistën. Ka pas ndeshje, shumë ndeshje kur ishë në rangët më të ullëta kur losë të shkëndia, losë një me Saracinën në Liga Rajonale. Në Saracinë nga 11 futbolistë, 9 ishin të punësuar në sektorin e pundin mbrenshme, dhe më thonë ishin policë. Edhe ishte vështirë ti mundish ato në Saracinë, mirë po shkëndia i fitoj ato atje. Në shkëndia ka qenë sinonimi komtaris, ka qenë një farloj elementi që është luftu pushteti në përmes shkëndijës. Kjo ka qenë edhe një ndër moto tona formimit grupit, se veç asaj që kemi pas, në më thonë, ondra jonë ka qenë të kemi edhe ne grup tifozërie, si që kemi pa në Premier Liga në Angleze, në Serie A, apo